Güllay. Diva prezent. Ова пак му се оправни газ за тоа. Што си ми? Ајде ми готе. Тој да. Бред мана. Шами мана, камо од јилни. Шами кон? Жаруа? А ние да шираме че си президент и вендет, си штотари Косовос. Те фалендрој, джеф, njerëzit e angazhuar në këto përpjekje të jashtëzakonshme, fisnike, humane, por edhe heroike, që po bojnë punëtorët e shëndetësisë. Veçanti sot u takova dhe informova përsëri nga dora e parë dhe prej drejtorit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë për gjendjen reale të cilën e kemi për të përballuar me koronavirus 19. Dëshiroj që shprej mirë njohje për punën e gjithë mjekëve, të cilët jo duke bërë një punë tepër të madhe, të shkëlqyer dhe mund të them shembull edhe për rajonin dhe me gjërë, por në të njëjtën kohë ishte edhe konstatim i përbashkët se menaxhimin më të mirë të tërë situatës së krijuar mund të abejnë vetë qytetari, familia, shëqëria, me disiplinën, përkushtimin e tyre që e tregojnë, duke ndihmuar e duke respektuar njëri tjetrin dhe duke e alehësuar njëri tjetrit këto ko jo të lehta që po i kalojmë, por me shpresë, optimizum dhe besim të plot se të bashkuar të gjithë si institucione, si shëqëri, do ta të i kalojmë, duke dhe kontributin e vetë, gjithë në veçanti ju media që nes një rëthon dhe ju uroj e përgëzoj për punë shumë profesionale që e keni bo, që të mos krijohet në i panik, por naturisht, ose frik, por kujdes duhet kemi maksimal në mënyrë që ta të i kalojmë sa ma shpejt që është e mundur. Naturisht, ne jemi të vedishëm dhe diskutuam edhe me drejtorin, sepse jetojmë në këtë hapsirë, ku jetojmë, ku është i përfshirë edhe Kosova, edhe rajoni, dhe jetojmë në një hapësirë ku epicendra tani më e koronavirusit është në Evropë, por ne duhet të morëm përvojat e mira dhe të vendeve dhe shoqërive tjera, e në të njëjtën kohë të ambientohemi dhe të ndryshojmë gjërat në përputhshmëri edhe me realitetin dhe faktet që kemi në Kosovë. Prandaj, duke pasur parasysh edhe ato që kemi diskutuar në brend, e në të njëjtën kohë edhe sot në takime që kam zhvilluar edhe me komunitetet të caktuara të jetës shoqërore në Kosovë, por edhe tash pas konsultave dhe opinioneve që ndëgjova edhe prej drejtorit të institutit, e në të njëjtën kohë përgjithësi tona kushtetuese dhe ligjore që i kemi, dua të theksoj se tani me zyra ligjore e presidentit dhe zyra ligjore e Kuvendit të Republikës e Kosovës janë duke u koordinuar në mënyrë që të finalizohet procesi i dekretit të presidentit të Kosovës për ndërmarrjen e gjitha masave të nevojshme institucionale për preventimin, parandalimin dhe tejkalimin e kësaj gjendje të cilën e kemi në Kosovë. Prandaj në minutat vijus do të informoheni edhe në detale edhe sa përket përmbajtje se dekretit që përfshin në një gjendje jashtëzakonshme në tërë territorin e Republikës e Kosovës për një periudhë 30 ditore me mundësi vazhdimi apo zvoglimit e ditëve mbarësisht prej situatës dhe rrethonave që mund të krijohen, por vendos Kuvendi i Republikës së Kosovës. E tërë kjo ndodh për shkak të do të ketë gjeni shpallet me qëllim të parandalimit të përhapjes së virusit COVID-19, parandalimin të rritjes së numrit të personave të infektuar dhe ruajtjes së shëndetit publik në Republikën e Kosovës. Gjithashtu, siç e kemi theksuar në pikën 3, urdhërohet edhe mobilizimi tërësishëm i forcës së sigurisë së Kosovës për ndihmën në gjendjen e jashtëzakonshme në rastet kur organet e rendit dhe institucionet publike nuk janë në gjendje që me mundësitë dhe mjetet e zakonshme të tyre të përballojnë realizimin e detyrave të tyre. Gjithashtu, në këtë
angazhim të ri, kushtetuz dhe ligjor, hynë edhe aspekte tjera të ngjarje publike ose private, sistemi edukativo arsimor, linja të udhëtimit, gjithashtu edhe dekreti hynë ose për këtë levizjes se qytetarve, gjithashtu edhe masa që duhet ndërmerën për aspektet tjera shëndetësore, por edhe për aspektet e tjera në veçanti që ndërlidhen edhe me ekonominë dhe për të të kaluar këtë krizë, për çka dhe sot kam zhvilluar takim me odat ekonomike të Kosovës, ku kam dëgjuar me vëmendje shqetësimet, reagimet e tyre, por në të njëjtën kohë dhe këshillat dhe rekomandimet që janë nevojshme për institucionet e vendit. Prandaj unë kam besim që të gjithë uniksi spektër politik edhe institucional edhe shoqëror, duke qenë në krye të obligimeve të veta, do të tek kalojmë shpejt, mirë dhe suksesshëm edhe këtë gjendje që e ka përfshirë edhe Kosovën, siç është, siç e ka përfshirë e tërë globin. Ju falenderoj shumë. Pra, duke pasur parasysh situatën epidemiologjike, unë pata kënaqësinë që sot me presidentin e Kosovës t'ja shpjegoj situatën epidemiologjike në Kosovë dhe gjithë ajo që ka ndodhur deri më tani, faktikisht një periudhë 2.5 muajore të përgatitjeve të Institutit Kombëtar, duke pas parasysh të gjitha angazhimet e profesionistëve shëndetësor, jo vetëm në Institutin Kombëtar, në parandalim, në preventivën, në mjekët specialistë të shëndetësisë publike, po të gjithë profesionistët shëndetësor, duke pas parasysh se sëmundja, epidemia është një kompleks i fenomeneve që përfshin në tërë sistemin shëndetësor dhe në këtë masat e ndërmarra përfshin tërë sistemin. Bile masat e ndërmarra kanë bërë të përfshihen të gjitha institucionet relevante të Kosovës të nivelit më të lartë shtetëror dhe në këtë kontekst edhe qytetarët janë rekomanduar që me kontributin e tyre të japin faktikisht forcën më të madhe, shtytjen më të madhe profesionistëve shëndetësor që të tejkalojmë krizën sa më shpejt, duke pasën parasysh se rekomandimet e dhëna në të gjitha nivelet praktikisht e kanë bazën dhe fundamentin të qytetari. Ne kemi rekomanduar qytetarët që të përmbahen strikt rregullave dhe rekomandimeve të Institutit Kombëtar, të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të ECDC-s dhe CDC-s, në mënyrë që të tejkalohet më shpejt kjo situatë, duke mbajtur distancë së pari, duke 2 metra, që nuk po e shoh këtu dhe po më pengon shumë sepse jam i rrezikuar. Patjetër, po unë nuk mundem tash, unë nuk kam forcë ekzekutive. Unë kam forcë profesionale. Nëse ju nuk më dëgjoni mu, as qytetarët nuk mund të më dëgjojnë. Prandaj, largoni pak në mënyrë që të jem më i shtirë të marr frymë, sepse jam i rrezikuar nga dikush që eventualisht mund të jetë bartës potenciale. Këtë po ju lut juve që ta interpretoni popullatës dhe gjithashtu popullatës dhe çdo qytetar të Republikës së Kosovës të përmbahen distancës dhe higjienës personale, sepse kjo neve na mundson që të japim edhe prognozën më të mirë epidemiologjike nëse ju i përmbajnë rregullave. Ne kemi prognozën tonë se kemi situatën në kontroll aktualisht duke i hulumtuar rastet, por nëse ju faktikisht nuk jepni kontributin e juaj si media, unë nuk po them se keni dhënë. Deri tash e jeni të shkëlqyer në dhënien e këtij kontributi. Ky kontribut bile ka shkuar aq larg saqë pak është tejkalu doza e këtij kontributi duke na penguar në thojza, kuptojeni, në punën tonë të përditshme. Prandaj unë kam bëu apel disa herë. Për cilëni rekomandimet e Institutit Kombëtar në mënyrë që Ministria e Shëndetësisë të ketë mundësi të realizojë përmes komitetit drejtues dhe në nivelet më të larta shtetërore dhe në këtë aspekt ju jeni të duke undier krenar që jeni kontribus të asaj që ne kemi ndërmarë në Kosovë në zbutjen sa më shpejt të kësaj situate e cila do të bëhet bashkarisht me gjithë neve. Është koha që të jemi unik të gjithë dhe të përmbahemi dhe të ndihmojmë Institutit Kombëtar për aq sa dini dhe mundeni. Aq sa nuk e keni pasur të qartë situatën epidemiologjike, ne çdo ditë do të jemi në media jo për ta tepru, po për t'ju dhënë mesazh se ky vend mund të organizohet dhe ky vend ka me dalë faqebar për kësaj epidemie. Ju faleminderit. Për presidentin për dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme.